Ligësive që vijnë sot në Shqipëri sa Përshëndetje të gjithëve. Përpara pak kohësh isha për një vizitë në Jordani, një vend me një përbërje heterogjene, një vend me një numër jashtëzakonisht të lartë refugjatësh, një vend jo me pasuri të krahasueshme gjëkundi me vendet e tjera rreth rrotull dhe, siç e tha edhe Albana, njëri nga tre vendet më të sigurta të botës. Dhe kur fola me disa prej përfaqësuesve të lartë të atij vendi lidhur me sigurinë, fjala e përbashkët dhe e parë në përgjigje ishte Smart City me teknologjinë nga Abu Dhabi. Ky nuk është një projekt kamerash, nuk është as një projekt mbikëqyrjeje me kamera dhe mbikëqyrjeje e trupave të policisë përmes leximit të kameras kur del nevoja. Ky është një projekt që në sekondën kur fillon dhe vihet në jetë, rrit në mënyrë eksponenciale kapacitetin policor në kohë reale. Ky është një projekt që i jep policisë shtetit një sy magjik për të parë në kohë reale të gjithë territorin e interesit. Është një projekt që ndihmon në mënyrë të paimagjinueshme deri jo shumë vite më parë për të pasur një krye inspektor të territorit që i ka sytë gjithandej. Kur flitet për identifikimin në kohë reale të shkelësit, nuk flitet për një identifikim që vjen si rezultat i syve të punonjësit të policisë që ndjek ekranin. Po flitet për një identifikim në kohë reale nga ky sy magjik, i cili e sheh, i cili e identifikon, i cili e regjistron, pra e shënon, i vendos një shenjë dhe e sjell para syve të punonjësit të policisë. Ndërkohë që punonjësi i policisë përpara ekranit është mund të jetë duke parë trafikun në rrugën e Kavajës, po në atë ekran i shfaqet shkelësi i rregullave të qarkullimit në rrugën Myslym Shyri apo në një rrugë të Kamzës apo në një rrugë të Durrësit apo në një rrugë të Beratit e kështu me radhë. Pra, syri i gjithë këtij sistemi është një sy që shikon gjithandej në të njëjtën kohë dhe që mbledh në të njëjtën kohë të gjithë informacionin. e nevojshëm për të sinjalizuar problemin. Në këtë mënyrë nuk ka nevojë të presim nga postblloqet e policisë të zbulojnë makinat e paregjistruara. Nuk ka nevojë të presim nga Drejtoria e Përgjithshme e Transportit Rrugor të Shqipërisë të mbledhë taksat e papaguara të drejtuesve të automjeteve. Që në të kundërt mund të vazhdojnë të drejtojnë automjetet pa paguar taksat, pa regjistruar makinën, sepse po s'i kapi syri, nuk i kap i njeriut, nuk i kap dot askush tjetër. Të gjitha këto informacione vijnë në kohë reale dhe policia pastaj ndërhyn për të zbatuar ligjin bazuar në këto informacione. Nuk ka nevojë që dikush të filmojë me kamera një punonjës policie që nuk përmbush standardet e komunikimit të një nxënësi të klasës së parë. Sepse në kohë reale, kamera e trupit e një polici që është duke debatuar me një qytetar, sjell debatin në sallë, në sallën operative. Bëhet e pamundur që kamerat të fiken dhe të ndizen sipas dëshirës. Sepse një kamera e fikur sinjalizohet menjëherë në qendër. Siguria në shkolla ndryshon rrënjësisht. Shembulli i miqve nga Emiratet, të cilët shumë bujarisht na e vunë në dispozicion këtë teknologji që është një teknologji e natyrës strategjike. Është një shembull kuptimplotë. Qysh se ky sistem ka hyrë në shkolla, jo vetëm që kanë rënë në mënyrë drastike krimet e çfarëdo natyre, por mendoni pak, kanë rënë në mënyrë drastike mungesat në shkollë. Po jo vetëm kanë rënë në mënyrë drastike mungesat në shkollë, po kanë rënë në mënyrë drastike kopjet në shkollë. Po jo vetëm kanë rënë në mënyrë drastike kopjet në shkollë, por kanë rënë në mënyrë drastike shfaqjet e kthimit të klasës në një kënd lodrash.